Vlado Jordanovi nga Sirkova e Kavadarit prodhon pjeshka, kajsi, qërshi, darda, ftonj, kumbulla dhe eksporton në Norvegji, Çeki dhe Rusi. Nëse ai e shet pjeshkën për 25 deri në 30 denar, kjo frut në treg shitet për 60 denar. Çmimi prodhues i kajsis është nga 30 deri në 40 e në treg lëviz nga 60 deri në 70 denar. Me rrjen e çmimit të plekrave, naftës dhe kosteve të prodhimit, bujësia si deg nuk është as pak fitimprurëse, thot ai. Edhe për konsumatorët, çmimet janë të larta, e të gënaqur janë vetëm tregtarët. Моментално сега земјоделците, значи највише губат, а трговците добиваат. Затоа што ова го произведува да земи 20-25 денари, 30 највише до врх главе, а овие се продаваат 30 денари само што се продаваат. Сега може има и таму нешто раскот едно друго. 30% e prodhuesve nga viti arshëm nuk do merren më me bujqësi, thot Jordanov, pasi siç shton, Ministria e Bujqësisë nuk investon për edukim dhe mbrojtje të bujqësve nga tregtarët. Znači, ozbiljno treba inspektoratot, državata da najde strategija kako može i na koji način može biti zaštita zemljoradce da imat dovoljno cena da može proizvedat. Poti se ne delat, da li kaže je pravo. A ekonomijata od Republika Makedonija е зависна од земјоделието. Тоа што сме земјоделска држава, имаме сонце, имаме вода, таму нема кој да ги штити земјоделците. Проблем штесë është edhe mungesa e punëtorëve, pasi popullata e re dhe e aftë për punë vazhdimisht po shpërngulet nga vendi. Me subvencionet që i marrin, nuk arrin të mbulojnë as 15% të shpenzimeve. Bujqit janë lënë në mëshirë të fatit, përfundon Jordanovi.